pamja e skenografisë politike në një shkallë më lartë, pra nivel politik, ndoshta aty ku ka qenë dhe më përpara. Mendoj që Bledi Çuçi i dha postit që mbajti dinjitetin e një personit pastër, një njeriu serios, qetë, që ka mbajtur një ndarje të qartë me policinë e shtetit, pra ka vepruar si një, tamam si që kërkon ligji, si një minister politik, dhe jo si një titular institucioni që cakton të rëndom si që ka ndodhur shefa komisariatës e tjerit, i dim historit e shumtuara. Ndërkot, Taulan Balla, naturisht është një format politikani i fuqishëm, është numri 2 i majorancës sot, pas Edi Ramës dhe Erjon Velis, pra në linje politike partijake, Taulan Balla është goxha i fuqishëm si politikan, dhe naturisht që është një post që aje e donte prej vitesh, që e ka synuar, që e ka kërkuar, që e ka, pra, ka investuar për atë poltron ku ndodhet sot, duket mjaft aktiv, dhe unë besoj që me Ballën do ketë një, policia do të ketë një performancë të shtuar, sepse gjithmon ka menduar dhe mund të diskutojmë dhe me Frogun gjatë analizës, unë mendoj që politikan të fuqishëm në dikastere kyç, delikate, është një gjë jashtëzakonisht e mirë sepse jep përfaqësim postit. Një majorancë, nëse do të marrë përsipër të përfaqësoj votat që ka marrë popull, duhet ta bëj këtë duke nisur nga linjat kryesore të qeverisjes. Pra le të themi që te kjo pikë bie që temi përpjeka e Çuçit dështohet apo? Nëse përpjeka e Çuçit dështohet. Po flasim, është vetë gjë që ndoshta zoti Çuçi del pa ngarkesat që ikën para Renzit të tij dhe kjo është e vërtetë. Unë mendoj që kjo tashmë mjaft. Po kjo do të thotë që në një ambient ku i cili ka qenë fushë minuar. Pati sukses apo jo, sepse mos harro që lam brapa një grop madh të hapur nga sulmi hakerave të Iranit, me sistemin tim i cili ende nuk po e merr veten dhe gjëra të tjera, pra prima të madhe sigurisë kombëtare dhe me të vërtetën. Unë besoj që ajo është më madhe se dhe me të vërtetën kemi rrisësi. Patjetër. Po flasim për një institucion më të rëndësishëm sigurisë mund apo jo, që është Ministria e Brendshme. Unë do të thoj sokol më shumë se ata. Dhe fakti që sot policia e shtetit drejtohet nga po e njëjta kupol që është drejtuar para 10 apo 11 vjetësh. Dhe kjo themi në sytë e një vendi ku themi politika ka rëndësinë vet, ja, të shkakton pak habi ose këta janë super profesionista dhe ndoshta dhe janë, ose pastaj këtu ka diçka që nuk shkon frot. Ose që nuk shkoj. Soj se ndryshimi i Ministrit të Brendshëm në kujtesencën e vetë, kishte, si më thënë, përfaqëson tërësisht atë domosdoshmërinë, nevojën dhe ndryshimeve në qeveri. Po flasim pak për një ndryshim që ndodhi më përpara, po okay. Ai po ndodhi më përpara. Nga ajo simbolika e lëvizjes që balla, unë gjithë më lart, më kujtoj zoti Çuçi rinte. Ka ndryshime të tjera pas sa ditësh, gjë që s'do të thotë se nuk janë në të njëjtën paketë. Pse them këtë gjë? Them se sepse ndryshuan situatat, ndryshuan rrethanat, ndryshoi gjendja. Dhe kjo gjendje duhet përballuar të paktën me ndryshimin e qeverisë. Nuk po them se vinë më të mirë apo shkojnë më të këqij. Po, ju lexova shkrimin tuaj. Ju thoni që u ishin ndryshime që i përshtatesh një realiteti. Një realiteti. Vim tek ministri i Brendshëm dhe kjo ka dhe një ngarkesë tjetër. Ka ngarkesën që ky ndryshim u bë para se të fikej kandili i tjetrit. Do të thënë para se të fikej drita atij tjetrit, kur ishte në atë të parit, kur ishte në një farë mënyrë në performancë, ishte në një farë mënyrë ne ishim të qetë me të, ishim ball për ball me të dhe na kishim idenë se mirë po më mirë po performon. Kështu që ndryshoi në një moment kur, siç po e shikojmë, në një moment kur po vinte turizmi, kur bashkë me turistët po vinin rreziqe, bashkë me bënë të mirat po vinte edhe një lloj krimi mes tyre, po vinte droga, po vinte, siç po e shikojmë të tëra. Pra e thoni që temi marrja temi e progresive politike në drejtimin e temi e sigurisë të brendshme apo jo? Në prag të stinës turistike, ndimoj. Pa tjetër, sepse ministri i ri ka dy element të tjerë më të avancuar se sa i kishte, jo për të bërë krasime i mirë i keqë, po ato që si kishte i pari. Praktikisht, merë më shumë hapsirë politike, sepse vjen nga një
nga një... Pa merë shumë protagonizëm politik. Merë protagonizëm politik dhe edhe hapsirë, për të në vërtetën. Dhe e dyta është një, jep karakterin e vetë policisë, dhe e praktikisht ka një karakter të gjallë, ka një karakter që shkon të majet malet brënda, pak orësh, shkon të kë reparti policisë, e tjere tjere. Ndërkohë që, ndoshta nuk ishte ardhur koha, por ministri që, la vendin, ishte një minister për Danimarkën ose për... Nuk kemi aty akoma, jemi vend kandidat akoma, jemi vend kandidat akoma. Flasim pak për protestën e Braçës, Skënder, Erioni vazhdon mbetet një, nukël i vogël proteste pozitive, por jo dhe ai sot ka votuar kundër shkarkimit të Olta Gjaçkës. Do të kisha dashur një 20 Erion Braça, që të jem shumë i sinqert. Tani, kjo mund të krijoj idenë e një fragmentimi të opozitës, mund të krijoj idenë e një... Të majorancës, po. Fal, të majorancës, mund të krijoj idenë e dobësimit numerik të, dhe të koezionit, po themi, politik të majorancës parlament, por unë do të thoja që më shumë se sa të qenit konstruktiv i heshtur dhe drejdiku dhe pasiv ndaj vendimarjeve të kryeministrit, majoranca sot ka nevoj, për një obstruksionizëm higjenik, po e quajmë. Pra, ka nevoj për një oponencë të brëndshme. Ajo që më së shumë të ndjehet sot në PS, le ta themi hapur, është të qenit monolit deri në mërzi, mungesa totale... Mendo, sot kryeministës ka qenë fare. Ska qenë fare. Pra, një mesazh që vota ime nuk duhet. I kalonin gjithë ministrat në, qeveri dhe nuk, ishte kryeministri. Pasi duhet të në që kam përshtymi që kjo është ndryshimi nga vipa mesasiore, po edhe cilësore, pastaj, ndoshta më i madhi i 10 viteve të fundit. Po, mbas, ndoshta mbas... Mbas 2017-ës, kërë e mori pushtetin dhe. Mbas protestave të rrugës Durrësit, që edhe ato ishin goxha. Po, edhe ato Ato kanë qenë 6, ka qenë 6, po. Kurse këtë sej radhe ishin 7. Pa folu që ministri brëndshëm u lëviz pak më herë. Po. Tani, që ose do më lejosh këtë, ide në balës të ashtrim, se mua më duket shumë, e rëndësishme. Më duket shumë e rëndësishme, për shumë fjallë vjen, nuk kam absolutisht asgjë me ministrat e financës dhe me ministrën e jashtëm. I njoh dhe i vlerësoj si teknicien dhe të zotë në punë të tyre. Igli Asani ka qenë një diplomat i suksesshëm, ka mbajtur një post me rëndësinë vjen dhe kam bajtur atë post në një, moment. Dhe sot është i vetmi që ka marrë vota pro dhe nga opozita. Pro, sepse realisht është një figurë me valencë të ulët politike, le ta themi, nuk është i pigmentuar, nuk është madhi, është një njerëz që vjen me petkun e teknicienit dhe afrohet në administratën e lartë shtetit. Por unë do të thoja diçka tjetër. Dhe është i vetmi dhe kjo, nëse nëse ndjek diskursin politik, doktori i cili sulmon gjithë zakonisht me libër shtëpie, të vetmin që nuk e sulmoi, ishte ministri i jashtë. Po, natyrisht. Dhe që, jam i bindur që duhet edhe ta njohë si emër dhe si... Jo, e njohë shumë se e ka ishë nga puna në 2005, pas me, vendim gjukate i Glesan në shkëtyrën dhe tyrë, pas ta ka vazhduar e tjetër, por... E dim historinë. Po, ideja është këtu, Sogol, që duke te i kaluar emrat, unë do të thoja, ministrat teknicien në parim janë produktet momente të vështira numerike në parlament. Janë produkte përgjithsisht majorancash të rrezikuara, sepse ti kërkon të dalësh për te numrave tu duke ftuar një njerëz i cili krijon dakordsi edhe me ata numrave që ke. Po nuk në parim. Ky rasti besoj. Jo, nuk është fare ky rasti sepse kjo dhe kjo është e çuditshme, sepse unë do të thoja që dhe unë qëndroja sa ideje, që ashtu siç folën për Taulant Ballën, një figurë politike e fuqishme në një digaster të fuqishëm, unë do të mendoja që në institucionin e financës, në institucionin e ministrisë jashtme, duke i tejkaluar thash krejtësisht emrat e zotrime me cilës kam asgjë. Në institucionin e mbrojtjes dhe në institucionin e punëve të brëndshme, do të doja të shihja që majorancat të merrnin përgjegjësi direkte duke çuar persona me pushtet politik. Persona dhe mundësisht edhe të votuar, Sokol. Nëse, ka një lojë rëndësie, pasi këta persona që vinë, përballen me riskun e të mos qenit fare në ambientin politik dhe partijak të majorancës dhe të mund të jenë kësisoj edhe disi edhe më të brisht se sa çdo të ishte një figurë, po themi, e formatit Taulant Ballës. Po ja bëj pyetjen, vazhduese me logjikën tuaj frogut, me shpresën që ti më kupton pasi ti ke qenë në diplomaci dhe më kupton ato që duhet të them. Kam përshtyme që edhe bien dakord me mua. Fakti është që ndoshta zoti Rama, i cili ka një profil shumë të lartë, themi të rritur, më na, të rritur ndërkombëtarisht, dhe i ka
shumë për zemër agendën temin ndërkombëtare të Shqipërisë dhe ka një rol protagonisti. Për herë të parë javën e ardhshme në New York do të shkojë edhe Zoti Rama, pra edhe kryeministri edhe presidenti, zakonisht një gjë që është bërë me rokad, po kësaj radhe me arsyen se Shqipëria rimer drejtimin edhe për një vit tjetër të Shtetit të Sigurimit, do shkojë edhe Zoti Rama, pra do shkojë presidenti Begaj dhe Zoti Rama. Kjo tregon që kryeministri e ka rritur profilin e tij ndërkombëtar, është de facto një ministër i jashtëm. Dhe duhet gjithashtu një, nësojsa një burokrat, në këtë rast një diplomat karriere, i cili të ruaj temi pjesën tjetër të gjës, pasi diplomacia është shumë më gjerë se ajo që duket. Dhe kjo ndoshta shpjegon faktin që është Igli Asani i zgjedhur për këtë rol. Më vjen shumë mirë që e flasim pikërisht për këtë pikë dhe që e zgjuat këtë pikë Sokol. A unë kam këtë mendim, domethënë, sidomos në diplomaci, mendoj se është një nga kolonat më të rëndësishme të shtetit. Dhe sidomos në këto kushte që ju i përmendet, diplomacia bëhet prioritare brenda gjithë kolonave të shtetit. Kryeministri jo vetëm ka qenë shumë shpeshherë dhe vazhdon të detyrohet të jetë ministri i jashtëm, por në shumë raste ka qenë ministër turizmi, ka qenë ministër i ndërtimeve të pastërmetit, ministri i shëndetit gjatë kohës së pandemisë. Që do më thënë se gjithë kjo ndryshim në qeveri, mbase do të sjellë një ditë, një moment, kur kryeministri s'ka nevojë të jetë më ministër i një gjëje. Po kjo është një gjë tjetër. Për mendimin tim, ministri i diplomacisë, ministri i punëve të jashtme, tek ne akoma nuk është themeluar si institucion. Më falni do është pak ekstreme, po ne nuk kemi akoma ministër të jashtëm të vërtet. Cili është mendimi im? Ne nuk kemi ministër të jashtëm. Nuk kemi ministër, jo. Bushati nuk ishte? Shikom, Bushati ishte një njohës i mirë i disa gjërave, po ideja që kam unë është duke krahasuar me ministrat jashtëm të vendeve që tani ne jemi jashtë me dinjitet, sa që janë të vendet e tjera të Europës, të cilët kanë pikpamjet e tyre për çështje të caktuara. Dhe i kanë shprehur këto, i kanë shkruar në libra, i kanë transmetuar në konferenca ndërkombëtare, i kanë thënë në tribunat larta të Europës dhe dihet se ky ministër praktikisht është ka këtë mendim për Kosovën. Dhe aty mendimi i qëndron. Dhe ky ministër i punëve të jashtme ka këtë mendim për bjefjala për forcat e NATO-s në Shqipëri. Dhe ka këtë mendim për luftën midis Ukrainës dhe Rusisë. Në këtë sens bëhen të gjitha ndryshimet diplomatike në botë, se në qoftë se ka një luftë në Ukrainë dhe ministri i jashtëm i yti është një teoricien i caktuar i kundër pavarësisë së Ukrainës, ky ministër për këtë arsye, për arsye madhore, mund të hapë rrugën që të shfaqet një njerëz tjetër. Do të thonë, e hap rrugën në mënyrë diplomatike. Skënderi sigurisht që i njeh mirë këto gjëra sepse ka punuar në diplomaci, por të gjithë ministrat e jashtë, që nga Kissinger deri tek më i vogli, se po përmendim fjalë të mëdha, ka pikpamje. Ka manifestuar ide, i qëndron ide së ti dhe e ka publikuar ide. E ka publikuar dhe e ka këthyre në shkencë, në teori, e ka këthyre në atitude. Për këtë arsye po them që ne jemi ende në situatë kur, si që thatë në mënyrë të figurshme, që kryeministri bëhet edhe ministri jashtëm, por vetë qeveria është ministri jashtëm. Dhe vjen puna, vetë opozita është ministri jashtëm, dhe vetë majoranca është ministri jashtëm. Është një lloj masivizmi, është një lloj, si më thënë, në këtë ministri, në këtë kolon kaq speciale, kthehet në populiste, kthehet në masive.